janë vënë re abuzime, monitorimi vazhdon dhe duke qenë se çmimi ka pasur një tjetër kërcim, është marrë vendimi që të hymë në regjimin e bordit të transparencës, i cili do të sigurohet se nuk do të ketë përfitues apo profiter, siç i thonë në anën tjetër të bjeshve, që do duan të shfrytëzojnë krizën për të futur më shumë para në xhep. Në të njëjtën kohë është marrë dhe një vendim tjetër për të ndërhyrë me një masë të përkohshme, gjë që po e bëjnë dhe vendet tjera, në akcizën e naftës, duke i bërë asaj një ulje me rreth 20% në mënyrë që të lehtësohet, si thuaç, disi bara mbi përdorusit e automjeteve. Por ndërkohë dua ta them shumë qartë që në fund të ditës ajo që ne na intereson e para është që të mbrojmë pensionistët. Që do thotë se në këtë rast niveli i rritur i përfitimit që do të vijë në arkën e shtetit nga rritja e çmimit, cili do qoftë ai pas uljes që ju bë akcizës, do të shkojë vetëm për të mbrojtur pensionistët, vetëm për të mbështetur pensionistët. Në të njëjtën kohë, ne po ecim me shpejtësi nga njëra anë për projekt ligjin për rezerva strategjike, i cili ndodh në konsultim publik, është një proces i nisur përpara se të fillonte kjo krizë e re që lidhet me